taş nanafiyeti. Taş nanafiyeti shkojnë e qil, e ti veç për të këputet në një yll, të siel prej nanës në një shenja, në një fjarë, e mas po di si të shkosh në vendlindje, me se do të ambulosh këte humbje, me këtë do të ndash dashurinë dhe imbjen, e me se do të ashuash këte mahë. Tash, nana fjeti e shkoj në qil, e s'kthehet ma. Recetimi poetik nga autori, Kolec Trabojini.